Për shpi jena mas zërti për një shpi. Mas noshti që të për një shpi. Që kja o rritet. E voj sa po rritet, ven me posë kja dhe me rritet. Tashmë kësaj familjeje, po i dhurohen qelësat e shtëpisë së re në njërën nga netët e veçanta të muajit të shenjtë Ramazanit. Ndodhemi në fshatin Ladoc të Podujevës, në oborrin e shtëpisë së Habib Halilit, aty ku para 3 muaj shpatim realizuar një kronik lidhur me kushtet e rënda të jetesës së kësaj familje trantarshe. Mirë po sot, kjo familje po i gozohet shtëpisë e re, e cila është ndërtuar nga një donator përmes shoqatës Mërgata e Shajkofsit. I pranishëm në hapjen e shtëpis ishte edhe hoxha i fshatit Osman Kurtoli, i cili qmoj vullnetin e bashkadetarve për të ndihmuar si që tha aji vëlezeri ton. Kemi ardhë sot në një familje që ka pas nevoj për një shtëpi, e atë shtëpi me iniciativën e të vëllapit, Mërgata jonë shqiptare, Mërgata Shajkofsit, ka marrë me në herë iniciativë dhe ka qitë në mjetë në rritë sociale dhe me njerë është lajmru një donator që ka pas shef anonim, që për neve është amë një njohun, zoti është përbleft atë për me ndimu e vlavë tonë. Ne shqiptarët, kuta që kemi shenë, jemi mundua për me gjithë të afrme tanë, jemi mundua për me ndimu e të afrme tanë dhe e kemi bërshë dhe në talmen me ndimu e sa të mundimi. Donatorin e fjalë është prej në fillimit kërë Mërgata ekziston atje Mërgata, kur thëmë me emën Mërgata Shajkosit, sepse është emën i pësashme, është shëqate pësashme, atë ajmë kë donator, zhëherë ju ka zhjindë lapit, ju ka zhjindë banorve, ju ka zhjindë vlezërve. Pa marë parasysh qëfar feje dhe pa marë parasysh qëfar ideologjie të vetën personale ka pas, ne ato se shikojmë. Këto 10 ditë e fundit të Ramazanit ka një vlerë të pësashme, e znata e santit është vlerë e pësashme, si domos për donatorin, është një besimtar i mirë, është një shqiptar i mirë, është një patriot i mirë, dhe të gjithë ata që kanë kontribuar dhe kontribuojnë. Ne kemi bërsh, me ndihmue, me dashë këtë Kosovë, me dashë këtë Shqiptari, edhe me avancuar në forma ndryshme. Njona prej forma është edhe ndërtimi i një shtëpije, e nuk është letë një donatori vetëm me thonë unë e ndërtoj e bëj edhe ma i gjallë i familje. Ishala Zoti e shpërblen atë dhe të gjithë ata që kanë marë iniciativet të ndryshme këtë ko, dhe në tardhmen ishala dalim selamet e i bëhmit gjallë e të Zotit vetë vetës. Në këtë rast, Qelsin kisha pas dërshim me dërzue përfaqësuesi i jonë i Shajkofsit, përfaqësuesi i shoqatës mërgjimtarve, pasi që është emni anonim, Ramush Jupolli. Ajo është përfaqësuesi katunit tonë, këtu e këmbëllantarë në këshillit Arsim Beshirin, që i zhdojrë për dhonë kontribut dhe për mundohen me ndihmue bashk adhëtare tonë që na kanë ndihmue ne me javëshue amanetin e ty në vend. Kushtet në të cilat jetonte familja Halili ishin të jetë rënda dhe sfiduese. Mirë po, ajo që dikur për ta ishte ëndër, tashmë u bë realitet. E për këtë dhurat, Habibi dhe shoqja janë ndjehen të lumtur dhe falenderues. Janë mënuë krejt, palem një zëti, rujt krejt. Allah ishë përblejt krejt. Rami, Allah ishë përblejt. Kanë mënuë tomë, Allah. Ani pse donatori kësaj shtëpije dëshiron të mbetet anonim. Me gjitha të shtëpia u realizua nga e për mes thirje së Mërgatës së Shajkofsit. Ndërkaq, rrëth këti procesi bamerës të kësaj shoqate, na foli Ramush Jupolli një herit edhe përfaqësues i fshatit. Po se ka dalë në publik, pe mediumit ju, ju këni qenë parë që ne këni publikue këtë familje të skamnore që nuk ka kullin bikry, edhe Mërgata ka menere ka përhap, edhe për aty të ka dalë një mërgjimtar, të manë i fshatit tonë, që donator dhe të jeti anonim, edhe të është deklaruar që të ndërtoj kështë shtëpi. Mërgata Shajkofsi funksionon që nga viti 2018. Deri tani ka pasur disa aktivitete bamirese në Shajkofs e Mëgjer, si në shkolla dhe shtëpi të shëndetit, bursa për student, ndihmës të familjeve në nevoj dhe atyre të prekur nga tërmetet e të tjerë, deri së fundmi edhe ndërtimin e kësaj shtëpie.